Shqiptarët festojnë sot ditën e flamurit dhe të pavarësisë. Në të gjitha qytetet e botës ku jetojnë shqiptar, janë organizuar ceremoni dhe aktivitete të ndryshme. Ceremonia qendrore me rastin e 110 vjetorit të shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë është mbajtur në qytetin e Vlorës me pjesëmarrjen e zyrtarëve të lartë të Shqipërisë dhe Kosovës. Në ceremoninë solemne të ngritjes së flamurit të organizuar në sheshin e flamurit në Vlorë, ishin të pranishëm presidenti i Shqipërisë Bajram Begaj, presidenti i Kosovës Vjosa Osmani, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, kryeministri i Kosovës Albin Kurti, kryetaria e Kuvendit të Shqipërisë Lindita Nikola, kryetari i Kuvendit të Kosovës Glauko Njufca dhe zyrtarë të tjerë. Presidenti i Shqipërisë tha se pavarësia e Shqipërisë ishte dhe mbetet vepër e madhe e kombit shqiptar. 110 vjet pas shpalljes së pavarësisë, jemi dëshmitar të ndryshimeve të mëdha që kanë ndodhur në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoninë e Veriut, në Ballkan, në Europë dhe në mbar botën. Kombi shqiptar ka forcuar gjithnjë e më shumë pozitat dhe rolin e tij të merituar, duke u bërë një faktor dhe aktor i besueshëm për paqen, stabilitetin dhe fqinjësinë e mirë në rajonin tonë. Me rastin e 28 nëntorit, Tirana dhe qytetet të tjera të Shqipërisë janë dekoruar me flamuj dhe simbole të tjera kombëtare, ku sheshet, shtëpit dhe godinat e institucioneve janë zbukuruar me ngjyrat kuqezi, duke u krijuar edhe atmosferë festive. Ndërkohë, aktivitetet të ndryshme në nder të kësaj dite organizohen edhe në Kosovë dhe në Maqedoninë e Veriut, kurse sonte në sheshin Skënderbej në Tiranë do të mbahet koncerti këngëtares Dua Lipa. Alianca Atlantikut ka uruar Shqipërinë për 110 vjetorin e pavarësisë. NATO ka zgjedhur një foto të ushtrisë shqiptare dhe flamurin kombëtar për të shoqëruar urimin. Bashkohuni me ne për të festuar me aleatin ton Shqipërinë në ditën e tyre të pavarësisë, shkruhet në urimin e NATO-s. Një urim për këtë jubilej të 110 vjetorit të shpalljes së Shqipërisë, shtet të pavarur dhe sovran, vjen edhe nga KFOR. Gëzuar ditën e pavarësisë për Shqipërinë, aleatin dhe mikun ton. Shqipëria është antare e NATO-s që nga viti 2009 dhe kontribon me më shumë se 50 ushtar në misionin e KFOR-it, thuhet në urim. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken ka falënderuar Shqipërinë për partneritetin me Shtetet e Bashkuara, teksa ka uruar këtë shtet për 110 vjetorin e shtetësisë. Ai ka thënë se dy vendet janë duke punuar për të luftuar korrupsionin dhe krimin organizuar dhe se janë duke avancuar agjendën e përbashkët të klimës për Evropën dhe për të forcuar mbrojtjen kibernetike. 28 nëntori për të gjithë shqiptarët kudo ndodhen njihet si dita e flamurit. Akti i shpalljes së pavarësisë përbën një nga ngjarjet më të rëndësishme në historinë e popullit shqiptar. Ai shënon një kthesë historike për popullin shqiptar.